i guxim shumë të pren, e lejuar, e ndaluar, bën, s'bën, e kështu me radhë. Dhe nga ky kënd i moralit dhe edukatës me Allahun xhallahu ala është nis edhe Rabi ibn Khuthaymi thash radiyallahu ta'ala anhu që ka thonë se nuk e preferoj që të thotë dikush Allahu e ka lejuar apo Allahu xhallahu ala e ka ndaluar. Prandaj thash se dietarët nëse i kthehemi fjalorit e tyre që e kanë përdorur në këtë drejtim, e shumë shpesh Imam Ahmedi thotë lem yu'jibni, s'm pëlqen kjo apo. Nuk thot shprehje don që kanë mundësi me kuptues se çu zot e ka prej. Thot mua s'm pëlqen kjo apo. Mua s'm flan kjo në zemër apo. Ose mua nuk më duket kjo në rregull. Dhe këtu du me bëni një koment më rëndësi se sot na ndodh neve apo. Që dikujt për shkak nganjëherë më i dhoni sharat që s'është e mirë kjo apo. Dhe ai përsi se po a është haram ose është haram apo. Nganjëherë domon nuk mund me marr përgjigje të prerë, nga se vet mesela është e tillë e gjerë. Nganjëherë për shembull njëri vetë është në studim e sipër. Ka mesela që ende nuk e dim fundin e saj ku do të arrijmë, në studim e sipër. Apo, dhe nëse e takon një hoxh rrugës së studimit të ditës mesela, s'ka arrit në fund, e ke arrit në gjysmë apo, ai të flet me stacionin që ka arrit aty, nuk më pëlqen mua. Unë për veten nuk e preferoj. Dhe me kaq duhesh me kuptu mesazhin, me kuptu sinjalin që po t'jap aty apo. E mos më bëu presion njërin nga njëra për shkak të presionit të vazhdueshëm, për shkak të kërkesave të vazhdueshme për më marr përgjigje, ka mundësi të zbana vëlla. Apo, do të thotë këti ja prishëm fjalorin ose ja ngutim gjykimin para se marrë atje për shkak të presionit të vazhdueshëm se a bën apo nuk bën apo. Dhe mjafton me thonë që nuk më pëlqen. Se nuk e thon njëri pe çefi një punë që nuk më pëlqen. E në vend që ti në vendin tonë apo. Ku na e dim se jemi të rrethuar me fesada të ndryshme, jemi të rrethuar me harame të ndryshme, andaj me të vërtet mundohemi që në maksimum me e përdor fjalën lejohet. Apo për shkak se shumë ka të ndaluara apo dhe pak ka të lejuara, atë mundohemi që maksimalisht mi përdorë të lejuara apo. Dhe në këtë kujdes, nëse dikush thotë nuk më pëlqen, nuk kanë rregull kjo punë, dije se nuk po gjen hapësirë të ato të lejuara apo, po ende s'po ka guzim me thonë që edhe nuk bën, se ndoshta ndron situata apo. Tani është një situatë mes dy zgjidhje që nuk dihet ka do të shkojnë në përfundim apo. Për këtë arsye na duhet që thash fjalët tona qoftë jemi nga ata që japën përgjigje apo qoftë jemi nga ata që përcjellin përgjigje. Se nganjëherë edhe përcjellësi përgjigjeve apo nuk i përmban fjalorit të përdorur në fetva. Për shembull, hoxha ka përdorur fjalën nuk më pëlqen. Dhe ai kur të përcjell thotë ka thonë nuk bën. Apo e komenton fjalën që ka përdorur hoxha. Ti nuk bën me komentu. Apo nga se ku e din se kuptimi i kësaj fjale është kjo. Ti e përcjell çu se ke ndëgjuar. Prandaj pejgamberi sa ka thonë, nadarallahu mra'an. Allahu e ndriçoft njëri, fytyrën e tij e ndriçoft. Sami'a maqalati, e ndëgjon fjalën time apo. Fa wa'aha, e ka kuptuar çu është apo? Dhe pastaj çka ka thënë? Ka thënë pastaj e përcjell kema sami'aha. Çu ka ndëgju? Nuk shtin të ijtihad në vetë kuptimin e vet apo. Çu e ka ngu, çu e përcjell. Për çfarë arsye ka thënë këtë pejgamber me përcjell çu ka ngu, nga se thot rubba sa ndodh apo muballighin ndodh që ati që i kumtohet, ati që i përcjellet au amin as-sami, como si më kon më i kuptueshëm, më inteligjent se vetë dëgjuesi. Apo ti përcjell atë që duhet, po që ai merresh më mirë se ti apo. Qase shkallët e kuptimit njëherë dallojnë. Como si dikush është këtu dhe e dëgjon që duhet, po dikush nuk është këtu me paqeni që kupton më mirë se dikush është këtu ndodh kjo punë. Jo për shkak gjithmonë të shkallës së inteligjencës, por nganjëherë për shkak të rrethonave, për shkak të përvojave, për shkak të durisë, gjithë këto ndikojnë që dikush me kuptu diçka më drejt apo. Andaj mos e bën dikën të kufizuar me kuptimin tënd. Por përcjellja, çu se kanë dëgjuar. E pastaj pasi që është siguruar teksti, është i sigurt, është përcjell si është, pastaj me një debate, valla unë që të fjalë kuptoj që kështu, unë e kuptoj kështu, unë mendoj se ka pas përshtim këtu, këtë është diçka tjetër apo. Është diçka tjetër. Prandaj thash që edhe në përcjellje duhet të respektohet fjalori i përdorur. Qëse ka thënë nuk më pëlqen. Nuk është rregull, nuk ka rregull. Nuk i shkon mirë më apo çështë, Do sikur që është përcjell, sikur që është thënë shprehja thash, duhet edhe të përcjellet. Dhe kjo është që ky kujdes në këtë pikë i dietarëve, padyshim se
mund të hasësh në të në çdo libër të ulemave që e qela këto. Në veçanti librat e fetvave të ulemave, në veçanti, domthonë kur flasin për qëndrimet e tyre në librat që e din që nuk mrin të njerëz të thjesht. Ganjera apo. Nëse njerëz të thjesht ganjera dietar përdorin fjalë pak më qartë, nganjëherë disa raste apo. Edhe pse thash më e madh është përdorimi i këtij fjalore apo. Nuk pëlqen, nuk nduket e rregull e kështu me radhë. Dhe do të gjesh shumë më të madhe që ulemat e përdorin këtë lloj të fjalore apo. Madje nga dietar bashkëkor ka qenë shumë i theksuar Sheikh Ibn Baz rahimullah, don gatën të shumicën e meselave që është pyetur, që thash kanë të bëjnë me këtë lloj të meselave që kërkon ijtihad ose mvaret përgjigjja atyre në saktësinë e përcjelljes së ndodhisë. On çish më ke përcjell çfarë do përgjigje. Nëse mesela ka qenë kësaj natyre, vrem Sheikh Ibn Baz rahimullah duke thënë shumë i thjeshtë in kana kama qil. Nëse është si më është thënë, gjevapi që shtafën. Pse? Se ka mundësi një fjalë mos me kon që duhet, atë nuk e marr përgjegjësinë e ndodhisë atë. Ky është kujdes nga këta dietarë të mëdhenj atë, që më vërtet ne praktikisht na mëson se si duhet ne të kujdesemi në këtë drejtim, që mos flasim për fenë e Allahu xhallahu ala pa dija. Gjithashtu pika e dytë për me të cilës kuptojmë kujdesin e ulemave, e para tham kujdesi i tyre në shprehje. Apo e dyta edukimi i talebeve të tyre në këtë pikë. Në vazhdimsi, do të thotë i ka mësuar talebet e tyre që ta ushtrojnë gojen të thonë la edri, nuk e di. Madje një nga ulemat e sefit ka thonë, ai që nuk u alen trashëgimi nxënësve të tyre fjalën nuk e di, atë që u ka lënë si u bën dobi. A kuptove? Në qoftë se nuk ja mëson fjalën nuk e di, nuk ja mëson talebeve të vet kujdesin për me thonë nuk e di, ose regullin që mos falë për fejnë Allahot pa dije, atër ajo që u kalen është e dobishme, por të tillëve nuk u bën dobi. Apo, nga ata pasaj duke mos pas frejt të kësaj natyre, kanë mundi që këtë që e kanë thonë të përdorin këtu, e këpat të donë të shtrihen në gjitha sferat e jetës, duke mos dit me manevru edhe me punu me ato regullat që i kam mësuar nga ai dietar ato. Edhe dini rastin e njohur dohon se si Imam Maliku rahimullah kur ka ardhur ai grupi prej Marokos, atë Marokos ka qenë si shtet stash, po ka qenë don garb perëndimi i shtetit islam, kanë ardhur për lartësisë së madhe. Me pyet Imam Malikun, nga si Imam Maliku ka gëzuar autoritet më të sot e kësaj dite me dhëbi i asaj pjesë të shtetit islam don perëndimit është në shumicën e rasteve malikia. Zotën edhe ata kanë përhap me dhejbin e Malikive, mas tepër me apë. Endelusi ka qenë më të madhe këtë Malikive. Dhe kanë pas nevoj, kanë ardhur tek Maliku rahimullah me pyet meselet të fesat. Para në tash një udhëtim një mujor, ndeve, me gjitha rreziqet gjatë rrugës nga cubat, nga kriminalët e ndryshëm, plus asaj lodhja, plus asaj rreziku i shketinës e kështu me radhë, me arë Medina, dhe gjitha këto i kanë të kaluar me arë me pyet Imam Malikun, disa pyetje që janë nevojshme për miliona musliman në atë pjesë të japën. Sërse e punë individuale një e dy. Apo e kanë autorizuar një grup ajo pjesë e shtetit islam komplet me armë e pyet Imam Malikun apo. Të shparon në çfarë personi ka qenë Imam Maliku rahimullah në këtë rast. Dhe kanë qenë 20 pyetje, 16 pyetje ka thonë nuk e di. Në 16 pyetje ka thonë nuk e di. 4 pyetje ka thonë përgjigje. Edhe i kanë thonë ja Imam o hoj, këna kaluar të në të rrugë, dhe ajo që ka në pratë, nështë është me rrezikshme se që kemi kalu, duke u këthy, apo, ati këthejemi popullit tonë me fletore të zbrazër, ku ke thonë nuk e di, qysh, që është e mundës me qysh nuk e din ti, dhe kemi përmendë në zërasë, se nuk e di, Imam Maliku, nuk është nuk e di, së më kara kur me një për këtë punë, ja, po, nuk e di në kuptim të kujdesit, nuk di që farë tëmë për juve atjapër. Nuk di, nuk mund me marrë përgjithësinë e fetvas për një popull që është mira kilometra larg, nuk e di ç'të jetojnë. Nuk e di. Atëherë kur i ka thënë Imam Maliku, kështu ç'i ti kthej me fletor të zbraza, thot Imam Maliku, para se të ktheheni tek populli ju. Po ju do leje dhe po i me juve. Hipni ju në gomar, unë do të eci në këmbë. Apo dhe thuani me plot zën, treg, ka qenë turma njerëzve.
Apo thuani me tërë zërin që e kemi pyetur Imam Malikun në 20 pyetje dhe shumicën prej tyre nuk i ka ditë, unë do të them është e vërtetë. Nëse është kompleks që punë, nga si jeni edukuar këtë drejtim. Prandaj se kam përjetuar si kompleks. Si është kjo punë? Nuk e di. Mirë, po për të arritur me kaq thjeshtësi, më thonë nuk e duhet më eduku, është vështirë. Veçanërisht kur një njeri për shembull apo fillon me bëni farlloj autoritet, një farlloj fame, qoftë, s'po them në nivel popullit, po në nivel shoqënisë. Jam mësuar që gjithmonë shoh këtu me vetë për fe, familja me vetë për fe apo dhe gjithmonë timi u gazu diçka. Në kare kur je para kamerave të tyne, është problem më uzatet në pyetje që nuk e di, se tani thosh ai që s'po di sa. Dhe presioni që shkaktohet në këtë rast ka mundësi me ul tensioni e këtij personi vetëm edukata e mirëfillt. Çka do le të bëhet? Çka do le të thotë? Nuk e di. Prandaj kur themi që ulemat i kanë edukuar talebet e tyre, kjo zotë se duhet vetëm këtë nivel me funksionu kjo edukat. Apo hoxh talebe. Po pe këtë fillon. Mirë, po edhe me anëtarët e familjes, ti je hoxha i tyre. Ti e prisi ti mëson ata. Në këtë rast më mësua për gruan, më mësu fëmijët, më thonë që nuk e di. Asa çështja jonë dhe dim, shumica e tyre nuk janë fetar. Dhe po sa di se dikush falet, automatikisht çka i thonë hoxh. Me një rresi i fal 5 vakte në hoxh. Edhe ti ta pastaj duke tir hoxh ki mundësi që me një kanë vetë çështë apo, Allahu na ruaj. Për këtë arsye donë e shfrytëzorasin domethënë se komuniteti disa vllazni duke i thirr do vllazni të tjerë. Ani pse kanë dije, kanë shku, kanë mësu, i thënë hoxh. S'janë hoxha ata ato. Duhet me rujt këtë term, nga se s'është kemë qenë më urujt filoni fisteku apo. Po ky term është term që duhet më urujt. Mjafton degradim të këtij termi dekada me radhë që i është bërë apo. Edhe nga njerëzit që kanë bërë këtë titull fatkeqësisht e kanë degraduar në shumicën e rasteve për shkak të padijes dhe sjelljeve që i kanë bërë dhe është degraduar qëllimisht nga shteti, nga komunizmi, nga kësaj radhë. Saqë thjesht hoxha është bërë një referencë aq e zbeht, aq e pasigurt, saqë don tek qitash kanë filluar kapak më u këndell njerëz me vetë hoxhën apo. Dhe atë me shumë pasiguri, dhe atë me majdane shumë të kufizuar, jo në gjithçka apo. Ata është bashkë në këtë fazë të këndelljes dhe në këtë fazë një ripertirje, më u qut tash edhe me degradu ekstra, kjo është e pandërgjeshme apo. Ai si hoxh valla. Dhe unë kam dëgjuar ai thotë o hoxhë kë kthehet apo. Do as si vjen mërzia, nuk thotë valla mos më thënë hoxh e kështu me radhë apo. Ka se duhet me ditë kush është hoxha apo. Duhet me ditë kush është njëri hoxh. Ai që ka marr rrugë me mësu dije. Ai që ditë ka kryer shkollë për këtë punë. Në përpara nuk ka pas fakultete, nuk ka pas domethënë universitete, dhe njerëzit si kanë pyet ku e ka kryer shkollën. Po i kanë pyet në halkën e cilët talim e kon. Te kush ke mësuar? Edhe kanë te filoni, te fisteku, çaj u kon diploma aty. Kanë qenë disa ijaze i kanë thonë. Ijaze don lloj lejim transmetimi. Të lejohet ty me përcjell këtë libër ata atje, se ti e ke ngupi me atë. Ju kanë tani kanë ijazat. Apo ijazat, ndërsa kjo është e hershme, tek selefi ka qenë. Në librat e hadithit mësohet ijaza. Dhe ka forma të ndryshme që janë aty në Mustar al-Hadith, në shkencën e hadithit që ulemat i kanë përdorur, do të thotë se çfarë grad ka pas për përsinë e dijes. Ka pas ijaza të tjera të shumta apo që i kanë përdorur. Sot ato nuk funksionojnë, nga se është ndryshuar sistemi i arsimimit apo. Tash ka shkolla. Ku e ka kryer shkollën apo? Valla ku kryer shkollën? Filan vendin në Arabi apo në Medinë ku kryer shkollën. Kjo është mjafton apo me kon dikush që me marr titullin e hoxha apo. Pastaj veprimet e tjera që ka vinë pas kësaj nga individ caktuar, individi me individ ka diçka tjetër apo. Apo mirë po domthon që fillimisht duhet me ekzistoj një rregull se kush është hoxh. Edhe kush është diçka tjetër apo. Prandaj po domthon që duhet të edukohemi. Dhe kjo është pjesë e këtij rregulli. Që mos flasim për fenë Allahut pa dije. Dhe një nga edukatet e domosdoshme këtë tim është të mësohemi që me shumë gjakftofsi, që me shumë komoditet të rahati të themi nuk e di. Edhe pikë. Nga se nuk jam hoxh. Edhe kjo është obligative në disa raste me u thon xahileve, një ignorant që nuk din e tirin hoxh. Qëse nesër një veprim i jote, nesër një shpjegim i jote, jo që është duhet, çka thonë? Hoxha s'diti, hoxha më ka thonë. Edhe shumë shumë risi, ose shumë besytni që janë ngulit në popull, kanë arë nga qita që dikur janë thirë hoxh, që në konë hoxh. Ka qëllu në katon që aty maj dishmi ka pak, edhe ti tash në falë të ravit. Edhe ka falë të ravit,
Tani falja që to hoxha e katunit apo.